Valteri, si e shikon këtë moment për opozitën tashmë në Shqipëri? Njeriu që e ka dëmtuar më shumë opozitën, se dhe vetë Rama, është Sali Berisha. Me veprimet dhe mos veprimet e ti, duke mbajtur peng monopolin e opozitës për interesat e ti familjare, për interesat e ti personale, a bla bla bla, që mund të themi për të gjë. Spaku, kur godet Lefter Kokën, Alqi Blakon, Arben Ametajn, Vangjush Dakon, do të thotë që drejtësia funksionon për Sali Berishën dhe për Ilir Metën. Kur Spaku kthehet nga familja e tyre, nga bëmat e tyre, do të thotë që është i kapur nga Edi Rama. Është që dopjo standard që përdoret nga këta politikan dhe thonë gjithë kohë sa herë dëmtohen vetë, është e qëllimshme, është politike. Nuk ka asgjë politike në këtë vend nëse ti ke vjedhur dhe ke shpërdoruar vullnetin e popullit. Partia Demokratike ka arritur kuotat 9-0, sot që flasim, vetëm për shkak të njeriu. Dhe nuk ka goditje më të madhe që mund t'i japi Partisë Demokratike dhe opozitës, duke prodhuar një majorancë pa përgjeshme sot. Sot ne kemi një majorancë që ka luksin të bëj sa do gabime të doj, sepse nuk ka një konkurent për ballë që mund t'i marri pushtetin. Dhe kjo është falë meritës absolute të Sali Berishës. Nëse do t'kishim një drejtues tjetër në kryet opozitës, jo majoneta e ti, Lul Basha, një drejtues realisht që nuk i shet interesat e popullit, ne do të kishim një majorancë e cila do të kishte rënë një 3-4 herë nga shqiptarët. Dhe Edi Rama, që sot mbretëron në Shqipëri dhe ka gjithë luksin të fitojë sa herë të dalë në zgjedhje me këta, është për shkak të egos dhe poshtërsisë të këtij njeriu. Mentor.